Vim brënda temës, kemi një kthes 180 grad të presidentit Thaçi. Tani, live. Në asnjë refan, Gazivoda, Paliqeni, Veriu Mitrovicës dhe Treqa, nuk do shkëpute nga Kosova në asnjë refan. Pra, telefonata e Boçoni, to se ka qënë, ka qënë. Shatë, hapë, drotez. Shtë arrestuar Stoni, atje, dini ja me. Asë Gazivoda, asë Veriu Mitrovicës, asë Treqa, në asnjë refan, në asnjë moment, kur nuk do t'jenë pjesë ndonjë kompromisi në raport me Serbinë. Është përmbyllur për mua. Pra, praktikisht, ka rënë projekti ti. Jo, qëtë të vjeta, përsi nuk kërë. Bra, projekti ti. A i s'ka të nëmë kunder shkëmbimit të teritorit. A i ka qënë për shkëmbimit të teritorit. A i s'ka të nëmë për treqën, a i nuk ka të nëmë që do jabit, që do marit. O, i ka qënë e hapur fajt e në kundën. Bila, i s'ka të nëmë që do jabit. A i ka thënë që do marri. Topa janë këtë pjesën. A i ka thënë do marri luginë në përsheve. E ku shta falë? Në këmbinë të mitronicës. A tjetë e pati se kjo është në i ka thënë. Falë, a dhe, unë thënë që kjo është super lajmë, kjo është super lajmë, kjo është super lajmë, super lajmë, faci sot dhe ideja e shkëmbinë të jetore rezulton e dorëzuar. Pra, kuptohë që linja amerikane, linja amerikane dhe goditja e zërit Amerikës dhe këtë nga mështetja janë me sfond geopolitikë.